Festivali Drita Vej Diwalit është festuar nga besimtarët hindu edhe në Dubai. Do të ndjekim Gretën nga Kubi për më tepër detaje. Ilir, sikur se vjetre, ka pasur drita të cilat kanë bizotruar në Dubai, në përmjet fotografive të ndryshme që kanë pasqyruar dhe atmosferën, sepse është dhe festivali më i rëndësishëm për besimtarët hindu dhe për indianët. Shohim, ka pasur aktivitete të ndryshme, këngë, koncerte, momente të Bollywoodit, njerëzit janë veshur me veshje tradicionale indiane, por po ashtu, sikur se vjetre në Dubai, ndërtesat kanë pasur të gjitha drita për të treguar dhe një herë simbolin e kësaj feste, sepse sikur se dimi Emiratet e Bashkuara Arabe ka një përqindje shumë të madhe të popullsisë indiane, e cila shkon rreth 27.49%. Diwali këtë vit është mbajtur në Expo 2020, në ekspozitën më të madhe, ku janë mbajtur aktivitete të ndryshme, ku është provuar madje dhe ushqimi tradicional indian. Është një festë shumë e rëndësishme, një festival i rëndësishëm i cili kujton që Emira mbizotron mbi të keqen. Dhe gjithashtu njerëzit si pas traditës du të ndezin qërinë, të hedhin fishek zjarët dhe gjithashtu të shkojnë në tempull.